Ishte Euronews, përshëndetje, në vijim do të njohim informacionet më të fundit, do të ndalemi sigurisht në gjithçka ndodh në kohë reale. Ditën e nesërme do të mblidhet konferenca e kryetarëve aty ku duket se do të kemi vendime për sa i përket negociatave të supozuara nga media midis rithemelimit, deputetëve të Partisë Demokratike dhe majorancës. Sigurisht temë kryesore e këtyre bisedimeve janë komisionet hetimore, por gjithashtu edhe bashkëkryetari për sa i përket reformës në drejtësi. Për këtë, por sigurisht edhe mbi atë që ka ndodhur orëve të fundit në Serbi edhe në Kosovë, kemi një foto tashmë të Radojičić, ambasadori në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe Gjuric, kryeministri, i cili pritet që tjetë me ndryshimet e fundit për para zgjedhjeve në Serbi, kryetari i qeverisë Serbisë. Por për gjitha këto do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me zotin Kreshnik Spaju. Zotin Spaju, përshëndes. Përshëndetje. Nesër, siç thash edhe pak më parë, pritet që të mblidhet konferenca e kryetarëve. Gjatë gjithë këtyre ditëve në fakt është përfolur për një negociatë, për një negociatë midis rithemelimit edhe majorancës. Temë kryesore janë komisionet hetimore, por gjithashtu edhe bashkëkryetari i reformës në drejtësi. Çfarë pret nga këto negociata? I shikon si të gabuara apo do të jenë pikërisht këto negociata të cilat do të çojnë në normalitet kuvendin, por gjithashtu edhe gjithçka ndodh në jetën politike në Shqipëri? Mendoj që të gjitha negociatat mes rithemelimit dhe Edi Ramës kanë qenë të pritshme. Për ata të cilët e njohin politikën, për militantët, për ignorantët, për të verbrit të cilët nuk kuptojnë nga politika, mendojnë që bashkimi i dy copësave të PD-s përbën fillimin e luftës. Në fakt, është e kundërta. Përbën fillimin e flirtit, fillimin e dashurisë me qeverinë dhe fillimin e asaj që ka ndodhur gjithmonë. Që do të thotë Berisha në thelb në vetveta nuk kërkon reformë zgjedhore, po kërkon legjitimim si palë, kërkon që të marrë gjithmonë protagonizmin e përfaqësimit. Në momentin që rithemelimi përfaqësohet dhe bëhet pjesë e negociatës, atëherë Sali Berisha ja ka arritur qëllimin, sepse për 2 vjet e gjysëm ka qenë i delegjitimuar. Pra nuk e njite askush zyrtarisht, as si subjekt, as si grupim, as si faktor politik, për shkak të izolimit të ndërkombëtarëve. Në momentin që përfaqësuesit e rithemelimit, kushdo qofshin ato emra, përfshi dhe Gazbardhin, në kryetarin e ri të tij tashmë, kjo do të thotë që Berisha ka arritur qëllimin. Dhe asgjë nuk mund të pritet nga një marrëveshje e re Rama Berisha përposh marrëveshjeve tjera që Berisha ka pasur me Ramën. Pra në thelbin e vet, gjithë kjo histori nuk është kush dorëzoi Edi Ramën, po kush do bëj pazar me Edi Ramën. Dakor. Në fund Berisha ja arriti që të jetë ai pazargjiu me kryeministrin. Pra ju prisni që rithemelimi të ketë bashkëkryetar në Komisionin për Reformën Zgjedhore, sepse kujtojmë që majoranca apo gjithashtu edhe kryeministri Rama disa herë ka deklaruar se nuk do të jetë bashkëpunim me non gratën apo jo. Zoti Bardhi profajson ish kryeministrin Berisha apo tashmë jemi përballë një epoke të re tek rithemelimi edhe tek opozita në tërësi? Në thelb Rama është njeriu më i interesuar që të legjitimoj Berishën si kundërshtarin kryesor. Për faktin sepse ai dëshiron që në zgjedhjet e ardhshme përsëri fushata elektorale të jetë mes dy personazheve, mes ti dhe Sali Berishës. Pra ai do të ketë të njëjtën fushatë elektorale që ka zhvilluar për 20 vjet më radhë. Do të thotë votoni të rinj, që jam unë Edi Rama, dhe mos votoni të vjetrën, kthimin brapa, që është Sali Berisha. Kush është më interesuar në këtë histori se se të mbaj Berishën në si kundërshtar kryesor? Mendoj që Edi Rama politikisht fiton në çdo lloj aspekti, diplomatik, politik, elektoral, me faktorizimin e Berishës përballë dhe çmontimin e gjithë faktorëve të tjerë. Në thelb Rama do të gjejë një model, vetëm që fëse ndalojnë ndërkombëtarët, i thonë mos u las me përfaqësuesit e tjerë. Mendoj që Rama, duke justifikuar për normalizimin e
funksionimit parlamentit, pra duke marrë shkas nga kërkesa e shumë diplomatëve që tonë të ketë një jetë normale në parlament, ky do legjitimoj futjen e rithemelimit, ndoshta duke zgjeruar bashkëkryetarët. Pra, tani gjithë lufta është kush trin krah të Ramës. Qartë, po, rithemelimi i majtas edhe vula djathtë. Pra, ju zoti Spaju, kush martohet me Ramën. E kuptova. Pra, ju zoti Spaju, mendoni se do të ketë tre bashkëkryetar, do të jetë Gjiknuri, Alibea, gjithashtu edhe Bylykbashi, apo do të kemi një spostim të Alibeajt, dhe nëse mendoni kështu, si do të ndodhë diçka e tillë, se deri më tani majoranca ka mbrojtur atë si figurë legjitime, apo jo si përfaqësuesin e Partisë Demokratike Zyrtare? Nuk mendoj që Alibeajt do të spostojnë, vetëm një mënyrë është mund të gjejë një formulë tjetër për të përfshirë rithemelimin, pra grupimin e Berishës. Po mendoj që Alibeja do të mbetet aty. Ajo çfarë ditë them është që grupi rithemelimit nuk ka interes për ndryshimin e mekanizmit zgjedhor. A e dini pse? Sepse formula e sistemit proporcional rajonal me 12 qarqe. Po. E maksimalizon votën e rithemelimit. Në qovë se do ketë një votë kombëtare, praktikisht rithemelimi del shumë keq në raportin e votave. Për faktin, sepse jugu i Shqipërisë dhe Shqipëria e mesme kanë më shumë vota për Partinë Socialiste. Në total, po ta vini re dhe nga sondajet, ka një diferencë shumë të madhe Rama me Berishën, apo PS-ja me grupimin e Berishës. Dhe e vetmja mënyrë që Berisha i afrohet, rrit maksimalizon, është sistemi proporcional rajonal, pra sistemi aktual. Pra nuk ka asnjë interes, qoftë nga PS-ja, qoftë nga grupimi Berishës që të mundet të ndryshojnë sistemin. Ndoshta grupi i Lulzimbashës mund të jetë më interesuar për ndryshimin e sistemit, por që i ka votat e pamjaftueshme, sepse siç e dini ju, kodi zgjedhor kërkon një shumicë konsiderueshme, mbi 84 vota në kuvent, që të cilën grupimi Partia Demokratike Zyrtare nuk ka. Ashtu siç të treja subjektet nuk kanë asnjë interes që vota e diasporës të përfshihet. Që do të thotë, kjo diet fare është detyrim kushtetues ama. Është detyrim kushtetues, detyrim kushtetues në fakt ka qenë gjithmonë. Tani ka pas një detyrim nga gjykata kushtetuese. Ka një vendim gjykatës kushtetuese që e detyron kuvendin e Shqipërisë të krijojë një paketë ligjore, një kuadër ligjor për votën e emigrantëve. Kuvendi e shpërfillt këtë dhe thot që kuadri ligjor ekziston dhe KQZ-ja duhet ta aplikojë. KQZ-ja thot ne nuk mund ta aplikojmë pa shtesa në ligj nga kuvendi dhe kjo është një lloj ping-pongu i tre institucioneve kushtetuese për të kaluar përgjegjësinë nga njëra te tjetra dhe sigurisht pas një viti një gjë është saktë që emigrantët nuk do të votojnë sepse dihet qartë që në emigracion Ramën dhe Berishën nuk e votojnë. Sepse janë dy partit të vjetra, pra 2 milion shqiptar e kanë braktisur Shqiprin prej Ramës dhe prej Berishës. Pra nuk mendoj që njerëzit shpresojnë që të vi Berisha në pushtet dhe do kthehen edhe nga Australia se u kthye Lirmeta me Berishën në pushtet. Pra mendoj që këta dy persona, Edi Rama dhe Sali Berisha, janë përgjegjës për shkeljen e drejtës kushtetuese të emigrantëve, dhe për këtë lloj hemorragjie që shqiptarët janë detyruar të braktisin në vendin e tyre. Pra vota e diasporës as në këto zgjedhje nuk do të sigurohet. Për sa i përket listave, po. E kam bazë publik këtë që nuk miratohet. E kuptova, ishit i qartë. Për sa i përket listave të hapura, duket se të gjitha grupimet janë dakord. Tu i referohem rithemelimit, Partisë Demokratike Zyrtare, por edhe majorancës. A do të arrijen ato në këto zgjedhje? Dhe çfarë do të prodhojnë listat e hapura konkretisht në Shqipëri? Unë nuk mendoj që për listat e hapura në thelb partitë e mëdha janë të interesuara. Sepse eksperienca ka treguar që vetëm një herë është aplikuar votimi me listat hapura, por në marrëveshjet një partie, ka qenë për partinë e Gens Polos, kur u nda me Sali Berishën, dhe
A dini si rezultoi në fund të zgjedhjeve? Që u futën 5-6 deputet, kryetari partisë nuk arriti të fitonte sepse mori më pak vota se kandidatët e tjerë. Pra, liderët politik të partive të vjetra e shikojnë me skepticizëm dhe nuk kanë nevojë për listat e hapura, sepse ata e kanë të garantuar me listat mbyllura sfidën e tyre elektorale duke qenë të parët. Për shembull, pse duhet të rrezikonte të rrezikoj Edi Rama në imazhin e tij, kur mund të ndodh teorikisht që Linda Balluku të marri më shumë vota se Edi Rama personale. Unë po flas teorikisht. E kuptova, kësim. Hipotetike. Po. Pse do pranoj Sali Berisha të hy në një votim me listat hapura, kur mund të ndodh që, ku di unë, Agron Shehaj të marri më shumë vota se Sali Berisha. Dhe, mos harrojmë një gjë, vota personale, vota e drejt për drejt, ka detyruar Ramiz Alin të largohet nga politika. Mm-hmm. Sepse populli nuk e votoi, dhe a është një vot e drejt për drejt që nuk ish mangesh dot përgjegjësisë popullore. Dhe në thelb unë parashikoj që këta në media thonë jemi të interesuar për listat hapura, mm-hmm. por në thelbin e vet askush nuk do të jetë interesuar për listat e hapura, sepse kryetaret e kanë të garantuar vendin e tyre. Po ashtu mm-hmm. edhe për partitë e vogla. Për shembull, partitë e vogla duan vetëm të jenë listë kryetari. E kuptova. Me listat hapura mund të ndodhë që nën kryetari apo le të themi deputeti i Vlorës apo i Shkodrës merr më shumë vota se ai kryetari dhe ajo parti nxjerr një deputet. Mm-hmm. Dhe ai kryetari i partisë vogël, i cili ka 20 vjet garanton futjen në parlament, me listat e hapura digjet përfundimisht. Ose një biznesmen që ti e fut me shumë para, ai merr më shumë vota se kryetari i partisë. Atëherë, vota e diasporës, jo, si pas jush, për ta përmbyllur procesin e reformës zgjedhore e përkaluar tek tema të tjera. Shiko, tre objektiva nuk do realizohen. Po. Vota e diasporës, jo. Vota elektronike, jo. Jo. Listat e hapura, jo. Jo. Pastaj Shqipëria një zonë elektorale, prap, ha debat, apo jo? Jo, nuk realizohet. Nuk realizohet. Nuk realizohet, se në qofë se Shqipëria bëhet, një zonë elektorale, atëherë stërnipi Edi Ramës do jetë kryeministër, sepse me një zonë elektorale, socialistët e marrin edhe për një shekull tjetër pushtetin. E kuptova. Nuk ka formulë që i rrezon socialistët me një zonë elektorale. Për ta mbyllur temën e reformës zgjedhore, atëherë çfarë do të prodhojë ajo? Nëse të gjitha këto pikat kryesore që janë folur me muaj të tërë bien sipas ju. Do prodhoj një flutsk sapuni, vetëm faktorizimin e Berishës, Gaz Bardit dhe këti grupimi politik, do prodhojnë ndoshta ndonjë modalitet për sa i përket listave të zgjedhësve, për sa i përket ndoshta komisionerëve, financimit partive dhe buxheteve, do më thënë modalitetet parëndësishme që nuk ndryshojnë rezultatin e zgjedhjeve. E kuptova. Zoti Spejuk, doja që të bashkëbisedoni në fakt edhe për lajmin e fundit, ka dalë në rrjetësh duke bërë xhiron e rrjetit në fakt zoti Gjuriç me Radoiçiç. Ai i cili ka pranuar në fakt se është iniciatori i sulmit të 24 shtatorit në Banjsk. Ende në fakt nuk dihen shumë detaje kur është krepur kjo foto, në ç kontekst ka qenë ky takim, megjithatë fakti që Gjuriç, i cili po flitet kohëve të fundit se mund të jetë kryeministër i Serbis në zgjedhjet e ardhshme është takuar me dikë i cili tashmë është distancuar, është zhvullosur nga ndërkombëtarët, por gjithashtu ka një paktën në duke distancim nga ana e presidentit Aleksandar Vučić. Çfarë thot për ju kjo foto? Tani që ta trajtoj më thjesht, sepse elektora, këto në falni teleshikusit janë të shumtë në Shqipëri dhe shpeshherë personazhet në Kosovë apo në Serbi mm-hmm. nuk i njohin. Në të djathtë është kriminali Radoiçiç, personazhi i lideri i minoritetit serb në mm-hmm. në periferi të Kosovës, i cili kreu masakrën e Banjskës. Prandaj unë lidha njërin me masakrën, tjetrin pretendent për kryeministër. Në krah të majit, për më tepër, është Gjuriç, diplomati Gjuriç, ambasador në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por që pritet që të jetë kryeministri i Serbisë. Pak do të shuflitë. Nuk ka vonuar qëndrimi i diplomacisë amerikane,
përpara një ore ka dalë ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ka thënë që qëndrimi ynë betet ai që ka qenë dhe jemi të rrept në këtë marrëdhënie. Ka deklaruar që Radojcic vazhdon të mbetet në listat e zeza të Departamentit Shtetit si person non grata dhe si person i sankcionuar në të gjitha forumet amerikane, duke i dhënë një paralajmërim kryeministrit të ardhshëm të Serbisë dhe gjithë diplomacisë serbe. Nga ana tjetër, Vučić është hequr si gjithmonë, sigur nuk ka dieni se çfarë ka ndodhur dhe me kë është takuar Djuric. Dhe është pak a shumë e njëjta skemë, është qartë tashmë që nga njëra anë serbët nuk fshihen fare në skenarin e tyre, dhe nga ana tjetër perëndimi që e toleron për shkak sepse nuk do të krisi marrëdhëniet me Serbinë në kulmin e luftës në Ukrainë, ku një konflikt me Serbinë mund të çojë në një destabilizim të Ballkanit. Pra mendoj që perëndimi shpeshherë është i detyruar të jetë tolerant me Serbinë në këto momente. Po, kemi qartë qëndrimin e ndërkombëtarëve dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po, unë doja që të kisha një opinion nga ana juaj, pra ju e vendosni në kontekst, ky takim është takuar, është zhvilluar tani së fundmi, kur po flitet gjithmonë edhe më shumë, siç e thash, për Djuric si kryeministër i Serbisë e kur ka sankcione ndaj Radojicic, apo kjo foto është shkrepur kohë më parë dhe është vendosur pikërisht tani për konsum publik në kushtet kur gjërat kanë ndryshuar në Serbi, apo për ju nuk bën asnjë lloj diference? Mendoj që nuk bën diferencën, mendoj që ndoshta mund të nxjerrë edhe nga shërbimet, por domethënë e kanë futur në kontekstin e koherencës, me qëllim për të dhënë një lloj paralajmërimi, edhe për fakt të informacioneve që kanë që raportet dhe marrëdhëniet e Djuric apo Vučić vazhdojnë të jenë intensive, të afërta dhe janë pjesë e një skenari. Kjo është dhe në vigjilje të vizitës së Escobarit në Ballkan, përfshive Prishtinën dhe Kosovën. Në fakt është për të ardhur keq që faktikisht temë e negociatave dhe bisedimeve duhet ishte pa tjetër masakra e Banjskës dhe grupime terroriste për të sankcionuar Serbinë. Një gabim i zakonshëm, i vazhdushëm dhe përsëritës i Albin Kurtit ka bërë që Banjska të harrohet dhe në agjend tashmë të jetë heqja e dinarit nga qarkullimi. Pra, Albin Kurti vazhdon që me veprimet e ti gjithmonë të zhvendos vëmendjen dhe konfliktin nga presioni ndaj Serbisë ta kthej tek shteti i tij, tek Kosova. Sot duhet kishim një Serbi të sankcionuar dhe jo një Kosovë të sankcionuar, dhe Albin Kurti duhet kishte më shumë durim për të pritur, për të vjel maksimumin e pasojave që solli Banjska, duke tërhequr mbështetjen ndërkombëtare, duke kryer përplasjet e reja me perëndimin, bën që ajo masakër dhe ai konflikt i Serbisë, qoftë me Kosovën, qoftë me perëndimin, të harrohet dhe dalin plan dytë. Unë di keqardhje që Serbia ende nuk është e sankcionuar. Unë di keqardhje që nga gjithë llogaritë që është bërë nga ekspertët e huaj, Kosova ka humbur 420 milion euro nga ndihmat e Bashkimit Evropian për shkak sepse është një vend nën sanksione. Dhe sigurisht që vonesa e dialogut ka favorizuar Serbinë. Serbia dhe Beogradi janë duke pritur që Parlamenti Evropian, i cili ka zgjedhjet së shpejti në fund të pranverës, të dominohet nga forcat nacionaliste, ekstremiste, euroskeptike, të cilat janë pro-ruse, dhe të ketë një diskurs të ri politik anti-shqiptar në parlamentin. Në zgjedhjet e eurodeputetëve në Parlamentin Evropian, pritet që shumë forca nacionaliste, ekstremiste, të cilat janë të lidhura me Moskën, duke përfshirë nga partitë gjermane, partitë franceze, partitë italiane, partitë holandeze, të cilat dihen zyrtarisht që financohen nga Vladimir Putin
dhe kanë lidhje me Rusinë, sepse objektivin kryesor ata kanë shpërbërjen e Bashkimit Evropian dhe krijimin e shtetit kom. Dhe për këtë është dashur sponsorizimi nga Rusia, e cila ka interesat përbashkëta me to. Dhe në këtë kuadër Beogradit i intereson të vonoj dialogun me Serbinë, gjë të cilën ja ka bën të mundur Albin Kurti. Nga ana tjetër, Beogradi me zi pret dhe Vučići që të rrëzohet Bideni dhe të vi sërish Trumpi, sepse dihen marrëdhëniet e mira të Trumpit me Vučić dhe me projektet e tij për Ballkanin. Dihet shumë mirë që Albin Kurti në fushat elektorale bëri thirrje për të votuar Bidenin dhe jo Donald Trumpin, dhe dihet fare mirë që Albin Kurti në vend vazhdon të forconte marrëdhëniet me atë që bëri thirrje votoni, po. I shkatroi marrëdhëniet edhe me Bidenin, edhe me Trumpin i cili mund të vinë në pushtet, dhe zgjedhjet në Amerikë dhe në Parlamentin Evropian mund të gjejnë Kosovën të papërgatitur nëse nuk mbyll një marrëveshje sa më të shpejt me projektin franco-gjerman i cili është më pozitiv për interesat e shqiptarëve. Do të shpjegoj edhe një pyetje të fundit për sa i përket fotos, Gjurić Radojičić. Patjetër që presim, kemi pritur prej muajsh në fakt që ndrime reagime nga ndërkombëtarët nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundrejt Serbisë për Banjskën, por jo vetëm, që ndrime të cilat nuk kanë ardhur deri më tani. A është mbushur kupa me foton e Gjurić dhe Radojičić apo jo? Kam parasysh se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë komplimentuar jo pak herë këta ambasador të Serbisë apo jo në vendin e tyre. Tani optika jon për kupën është ndryshme nga optika e Brukselit dhe Amerikës. Ne e shohim kupën e Beogradit plot. Amerika dhe Serbia e shef kupën e Beogradit bosh. Jo sepse nuk e kuptojnë, jo sepse janë të verbër, jo sepse janë qorra, jo sepse janë të shurdët, por për faktin se ata kanë projekte gjeopolitike të ndryshme nga interesat tona. Interesi jonë është shumë lokal, është shumë provincial, është shumë afatshkurtër. Amerika është lideri botëror. Amerika ka një agendë. Nuk mund të merret edhe në 90-ën, edhe në 95-ën, edhe në 2000-ën dhe 2010-ën dhe 2025-ën dhe 2040-ën, me katër fshatra të veriut të Kosovës, as me pesë fshatra të jugut të Shqipërisë. Mendoj që ata kanë një agendë, ne jemi të parëndësishëm në gjeopolitikën botërore, dhe nëse ne humbin momentin, ne na ikën treni. Dhe ne duhet kuptojmë që edhe në rajon, shpeshherë ne mund të jemi më pak të rëndësishëm për shumë arsye, për shkak të peshës pa përfillshme që kemi si forcë ushtarake, si forcë ekonomike, edhe shumë faktorë të tjerë. Pra në thelb, mendoj që edhe njëherë kupa shikohet me optikat ndryshme nga ne dhe nga përëndimi. Nëse ndodhë diçka e ngjashme me Bajnësën, çfarë do thonë? Mendoj që për momentin nuk do ketë një skenar të ngjashme me Bajnësën, po mund të ketë skenar të tjerë të cilët të qojnë në destabilizimin e Kosovës deri në zgjedhje të parakoshme. Kjo nuk përjashtohet si mundësi. Por, ajo që ka rëndësi për ne, nuk është rrëzohet apo mbetet Albini, po mbetet apo largohet Perëndimi. Qartë. Do të thënë, Kosova humbet në qofse ftohet dhe largohet me Perëndimi. Jo se çfarë do të bëjmë me Albin Kurti. Do të shpejtoj, ju falenderoj shumë. Kënaqësi bashkëbisedimin me ju. Ishte kënaqësi, faleminderit. Të urojmë mbrëmje të qetë.